Peglat i birëve telefonit ju li zbulon ish banorët që ka komunikuar pas përfundimit të Big Brother VIP 3. Jul Deda ishte një ditë më parë i ftuar në një emision televiziv ku mes të tjerash tregoi edhe se çfarë do të ndodhë me të dhe ish banorët tani që Big Brother VIP 3 ka përfunduar. Jul ju shpreh se nuk e ka takuar dhe nuk ka komunikuar ende me Romeo Veshajn, por do të takoj pa tjetër, i pyetur më pas nga moderatorja e emisionit nëse ka fituar miqësi, Juli u shpre. Unë kam thënë aty brenda që do të përpiqem të jem mik me të gjithë, do të përpiqem dhe i mora të gjithë në telefon, ka marrë Heidi Romeon, nuk e ka marrë, se më ka thënë edhe ajo që është akoma po kalon situatën, kam folur me Ledionën, Eriolën, Rozën, Meritonin, Ilnisën e kam takuar, ndërsa i pyetur nëse ka një ish banor që nuk flet, ish finalisti u përgjigj. Me Eglën nuk kam folur akoma se është duke rregulluar kërbishtën në spital. Është lajm që ka dal, i urojmë shërim të shpejt pa diskutim fare, edhe kur të ashtu, i bjeve telefonit.